Say not. Where's his son? He not. You nuk shkoni këtu, jo jashtë. Normal. Ka i natë dhe muaj, sa flasun, që përra, mi dje. Si e rije. Pa të ndërhy. Po, pra. Ka qif. Që përti ma mi dje. A i të thosht edhe kërë ka gabim, që thosht e ke mirë. Pa. Mirë. Ti hapësh rrugë. Po budalaj ti hapet dhe rrugë, shok, si hapet që rrugë normal. Pa nuk është ashtë inteligent, a i ta që ka shkru. Inteligent është ashtë, a i pa përse në zet. Këputë, a i kam qef, mandi dhe manda. A i kam qef, gjitho gjë në shpip, se të regon, ta vrasë është ja. Shkrejtë, po më janë të këtë të hajnë, në kemë rranë në qafë këtë. Kujtë? Ti? Pa, pa. Në hajnë nëmër njime? Unë jam 100% e figur që Klevisin e bërë. Unë e njo Klevisin më shumë se mund të njoj një njeri që hajë pime Klevisin. E njo, ja njo karakterin, ja njo... E njo budalli që të bërë. A dhe në qumë, këtë të mëjnë nëmë të shi? Ne... Që gjumë të të gjumë? Kërë që diku i remende me autobusa, me taksi, e Klevis? Sa vetë do kemë live, kur do më gjurë? Dhe më hedhe TikTok univers. Kur dhe hedhe TikTok univers? Po anë aja këputur flau këta. Laj, ma të gjitha shonë, ma të shanë për. Ma të e po i lava. A shë mirë, ja. Ti zbut. Ja, la, minë këtë shuina në burkë. Dhe shuina në burkë. Jash do të këtë shme mode. Pa dhe ty me mode, unë janë alegra. Që shë kënë tate. Pjek shokët mamin tim dhe ty të... Ku pas ka marrë të? Dhe të akoj më të në të ndetë. Hajde. Për nuk delë fati me më nga ca këtë shi, nuk nga fiksa këtë. Levi se të bërë gati për shtatë, unë. Kush? E shërstuar jashtë? Pa, pak, pak. E shërstuar të Levi. Fare, asë me gjëje. Nësë jam për asë gjëje. Këtu. Për këtu thëmë. Për asë me gjëje, bëjmë jashtë. Nësë kom që në fërë me bëbë të nuk mërë që që qësë. Nuk kemë, fletë asë me gjëje, përse zënë e djerë, tjeshtë dalë me në kaqë. Ake edhe një për Vlorën. E të rena. Se për mua të... Ha? Po... Ke qek makë? Jo. Ta kësejt, unë ta kësejt. Ka Vlorën, po hej. Ka Vlorën. A, ka Vlorën. Po do? Që kusë mua ta marrë dhe qek makë? E? Jo, ja këmë kam dy kenit, mi ka unë. I të shi. Ti ka unë keni pësën, ti dhe mi ka unë keni. Keni... Po i dhe keni qek makë e Klevis Celaj, si gjenë me. Majnojt këtë hapte le votima ta, nësë dim gja. Ka doj le minone. Pa. Klevisin e mbajnë mom të po tjetë me të le voti. Pasaj, unë që s'pa ta faj, unë e hangë në gjithë. Me gjinojt që kësin të vijin plasja. Ta kem ba online, për e nëjse ka të rrore. Me edhe bëjnë. Ose me vot publiku. Pa lek pasë gjatë, jesh me vot. Online, tak, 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 tak. Dalin përqindjet poshtë. Si bërt në Instagram? Për zotin. Si flet, si kur ka ngordë. Do të rishe duho të rritha. Ha? Do të rritha duho të rritha. I prejme, duho të rritha. Mra, ma, ku e pyta unë? Uf, tafsh me pyte. A i tha, i kërkoj fale të saj, ndo i ke, kjo letëri. Mas u qetsu, po tha maj, ku e erdhëm aty. Ba të direk të uthej. Ma tha i plasit vjen, për zotin. Sa po bërë këtë gjithë si një mojë gjithë. Po
të përjashtosh për një shlakt. Kushta? Nuk ka për një shpumbroj. A të përjashtosh për një shlakt, tha një mëgjë. Klasje të vjem. Re Klevisja. Traj heje fe në hotel. Të lumët. Ti mbash me në këto ditë.